Përfaqësues të tre grupeve të opozitës parlamentare i kërkuan sot kryetarit të kuvendit zbatimin e rekomandimeve të OSBE Odirit për depolitizimin e administratës zgjedhore, ndryshimin e sistemit zgjedhor, si dhe përfshirjen në procesin e votimit të emigrantëve shqiptar. Ata kërkuan që këto ndryshime të shqyrtohen dhe votohen në kuvendin e Shqipërisë, si organi më i lartë ligjvënës i vendit, duke i quajtur të pamjaftueshme si reformë zgjedhore, pikat e marrëveshjes arritur në Këshillin Politik disa ditë më parë. Un jam deputet dhe si deputet grupi parlamentar që përfaqësoj nuk do të votoj arnimin e kodit zgjedhor nëse s'merren në konsiderat sistemi i listave të hapura, administratë zgjedhore jo politike dhe vota e emigrantëve shqiptar. Ata të tjerët, me që ju dikeni numrin, shkoni dhe i kontaktoni. Në takimin me kryetarin e kuvendit ishin grupi parlamentar demokrat, grupi parlamentar i pavarur dhe grupi parlamentar demokraci dhe drejtësi, ku deklaruan se për tre kërkesat e tyre kanë kërkuar një takim dhe me kryeministrin dhe deri atëherë nuk do të marrin pjesë në komisionet parlamentare. Një tjetër deputet i opozitës, Lefter Maliqi, tha se kryeministri nuk e do as reformën zgjedhore dhe as zgjedhjet, të cilat sipas tij duhen zhvilluar sa më parë. Rama nuk do as marrëveshje, as listë me sistem të hapur, as marrëveshjen që aty i bën e kthen në minorancë në zgjedhjet e ardhshme. Po. Unë do votoj, unë jam për listat e hapura majoritar dhe nëse Rama do listat të hapura, le të vita votoj, le ta votoj. Unë do votoj sepse votoj marrëveshjen e kryer nga të gjitha palët, të firmosur nga zonja Ajdari, gjyqnuri e merat dhe jam për zgjedhjet të menjëshme, sepse populli është varfëri. Populli është në mjerim, populli është në shtruar, në panik, në krim, në korrupsion, në drogë. Tre grupet parlamentare që reaguan sot negativisht kanë 31 deputet, kundrejt 75 deputetve që ka grupi parlamentar i Partisë Socialiste. Ndryshimet ligjore në kodin zgjedhor të fiksuara në marrëveshjen e Këshillit Politik një javë më parë duhen miratuar në kuvend me 84 vota, por vëzhgues të jetës politike mendojnë se Partia Socialiste mund të gjejë edhe 9 vota që i mungojnë nga radhët e opozitës, një pjesë të cilëve veprojnë jashtë grupeve parlamentare. Për Zërin e Amerikës, Iliriana Golli, Tiranë.